Lida, të të pyes pak, mi që përmendit edhe çmimet që ke gjetur në treg, që te nuk ishte asnjë produkt në 1000 lek kilogrami. Sa të janë rritur shpenzimet tuaja? Ndoshta sa janë rritur shpenzimet gjatë vitit të fundit apo gjatë dy viteve të fundit, që ke vënë re që ka krijuar një lloj sa shpenzoje më përpara në muaj, sa shpenzon tani? Mund ta bëjmë ndoshta edhe me ushqimin, me që the që nis dhe është parsore ushqimi. Po. Atëherë, unë jam një grua tradicionale, që ushqimet bazë të dimrit i siguroj që nga shtatori. Për shembull, unë do ta them që jemi po flasim nga shtëpia po ka salcë familjare. Turshi. Salcë, turshi, reçelë, konserva, të gjitha gjërat, unë i përgatis trana që tani. Nëse i kam përgatitur më parë, më fal, të gjitha këto me 100 mijë lekë, ju siguroj që i kam kaluar 400 mijë lekëshin. E kam katërfishuar. Katërfishuar. Katërfishuar e vëre rritja. Gjiza merresh me 2000 lekë, është bërë 4000 lekë kitja. Qartë. Po. Që të evitoj diathin që është 7000, 8000, 10000, përdorim gjizën edhe ndoshta më e shëndetshme. Pra, nga do që të rrotullohemi ne, nga do që të rrotullohemi ne, ne nuk do mundemi. Elida, po. Por, po. Nuk jam dakord edhe me opinionin e disave që thonë që ai e ka pensionin më të madh. Pensioni llogaritet në bazë të sigurimeve dhe koeficientin që vendos qeveria për të bërë llogaritjen. Nëse qeveria do të vendosë një koeficient më në favor të pensionistit, dhe ne nuk do ta ndjenim kaq shumë. Nëse qeveria do të vinte stabil në pensionin minimal, që të ishte minimumin e jetesës. Edhe ne ndoshta është, ne kemi pensionin, pensioni bazë është 90.000 lekë të vjetra. Po kjo, po dakord, po jetesa është 90.000 lekë të vjetra? Kostoja jetesës, kostoja minimale? Çfarë mund të bësh me 90.000 lekë, Elida? Atëherë ju a them unë, ti a them unë? Po. Do të laja 20.000 lekë drita, po. 8.000 lekë ujë, 20.000 lekë internet, do flas me fëmit, do flas me nipë me mbesa. U bën 48. Do merja një recetë 40.000 lekëshe, do merja dhe detergjentët që janë të domosdoshëm, dhe pastaj hajta gjejmë bashkë se çdo bëja.